Ekstradohet në Shqipëri dhe një tjetër antar i grupit Bajri të Shkodrës të arrestuar në operacionin e shtatorit. Samet Alluni, 21 vjeç, u arrestua në Rotterdam pasi ndaj tij është vendosur masa e sigurisë arrest me burg nga gjykata e krimeve të rënda, me akuzën shtrëngim për dhënie pasurie me anë të kanosjes ose dhunës, kryer në bashkëpunim në kuadër të grupit kriminal. Tashmë pas ridërgimit në AD përmes bashkëpunimit Interpol Tirana dhe Interpol Holanda, ai do të qëndrojë në qeli në Shqipëri deri në përfundimin e plot të hetimit. Po në Holandë është ndaluar edhe Behar Brajovic Bajri, për të cilin po ashtu është kërkuar ekstradimin AD. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë realizuan në nisjen e shtatorit një aksion në Shkodër, por edhe në Tiranë, duke bërë të mundur ndalimin e 9 personave mes tyre dhe Safet Bajri. Gjatë kontroleve u sekuestruan 4 automjete të blinduara si dhe armë pa leje. Po ashtu në Spanjë është ndaluar Enver Bajri, konsideruar si një prej drejtuesve të grupit. Ndaj tyre rëndojnë akuzat për kanosje, por edhe për disa vrasje të cilat deri më tani mbeten të pasbardhura.